Mirëdita. Makineria e manipulimit dhe shkatërrimit të provave dhe dokumentave që fajësojnë inkriminimin e plotë dhe total të Edi Ramës, “Lubi” Ballukut dhe bashkëpunëtorëve të tyre në një seri aferash shumë të rënda, që shkojnë në miliarda miliarda euro vjedhje të taksapaguesve shqiptarë, vazhdon pa ndërprerje. Ndërkohë, intimidohen dhe thirren si në zyrat e policisë sekrete punonjës të administratës, të cilët ose duhet të ndryshojnë dëshmitë e tyre, ose nuk duhet të dëshmojnë apo të thonë ato që porositen. Presion i jashtëzakonshëm bëhet mbi Gjykatën Kushtetuese. Pra, Edi Rama, për të mbrojtur veten e tij, krimet e tij, po shkon drejt grushtit të shtetit, asgjësimit de facto të drejtësisë në Shqipëri. Duke dënuar me forcën më të madhe këto qëndrime të papërgjegjshme, i kërkoj atij menjëherë dorëheqjen dhe largimin e tij nga posti i Kryeministrit. Ai është sot njeriu më i rrezikshëm për shqiptarët dhe jo vetëm për shqiptarët, por me lidhjet e tij të krimit, ai përbën një rrezik të madh për rajonin dhe më gjerë. Partia Demokratike u bën thirrje shqiptarëve, sot më shumë se kurrë të flasin me zemërimin e tyre, të flasin me guximin e tyre, të flasin me ndjenjat e dashurisë së tyre për këtë vend dhe të ardhmen e shqiptarëve me datën 24 janar në protestën kombëtare të thirrur nga opozita për këtë qëllim. Sot, unë rikthehem dhe një herë tek një dosje që në një aspekt ka ngjashmëri absolute me djegësin e Tiranës. Në rast se ju shkoni në Sharrë dhe kërkoni investimin 130 milion euro taksat shqiptarëve për djegien e plehrave, ju nuk gjeni aty asnjë tullë, asnjë gjurmë të tij. Në këtë drejtim, Troplana apo Durana e famshme e Edi Ramës është identike, masi po të shkoni në Xhafzotaj, ku do ngrihej, mos ke një, më nxirr pak një pamje tjetër, të lutem. Ja, po të shkoni në Xhafzotaj, ku do të ngrihej e famshmja Troplanë, aty gjeni vetëm livadhet e Fatmir Troplinit dhe nuk gjeni asnjë gjurmë të saj. Ndërkohë, me këtë etiketë, me Duran, janë vjedhur, shpërdoruar, janë vjedhur qindra milion euro taksa që të gjitha pronë e qytetarëve shqiptarë. Taksa të mbi 50 kompanive të përzgjedhura një nga një për t'i paguar taksën jo tatimeve, por për t'i paguar taksën sarajeve të Surrelit, Armand Frangut Linda Ramës, Edi Ramës. Kjo është e vërteta. Tani, do më lejoni t'ju njoh pak ma me hollësi. Dhe kjo vetëm me njërin aspekt të veprimtarisë kriminale të Troplanës, të projektit Troplana. Një monopol i ri teknologjie krijohet. Troplana nuk nisi me tendera, por nisi me organizimin e bazës, infrastrukturës dhe vendim, të vendimeve. Famozi Ermal Beqiri, alias në të vërtetë famozi Armand Frangu, alias Ermal Beqiri, krijon shoqatën ACTI. Këshilli Shqiptar, se këta edhe shkurtimet nuk i venë në shqip, po për të vu një maskë përpara i venë në anglisht. ACTI, Këshilli Shqiptar për Teknologjinë dhe Inovacionin, me president Ermal Beqirin, këtë faqezi që nuk ka toka, s'ka i. Qëllimi zyrtar, bashkim profesionistësh të IT-s. Qëllimi real, krijimi i një monopoli ku 50 kompanitë anëtare drejtojnë projektet qeveritare përpara se ato të bëhen publike. Imagjinoni çfarë çfarë veprimtarie. Pra, ato janë në origjinën e projekteve qeveritare për t'jua zbërthyer pak këtë. Për t'jua zbërthyer pak. Në verën e nxehtë të vitit 2019 kompania e thjeshtrës së Edi Ramës me porosi të zotove bën projektin e një parku magjeps në Porto Romano. Në vjeshtë, Sulltani i Surrelit zgjohet pasi kishte fjetur gjithë natën me andrrën e parkut dhe shpall tenderin të cilin do ta ndërtonte privati për parkun e Porto Romanos. A e kuptuat pra, në një kohë kur thjeshtra kishte bërë projektin. E kishte bërë, e kishte dorëzuar projektin. E kishte lumturuar thjeshtrin me projektin. Tani dhe këto kompanitë, a e thashë që këto kompanitë, më fal, këto kishin dhe hierarkinë e tyre. Nuk ishte klub dosido kjo. Këshilli i Armand Frangut. Klubi ishte i tillë. Kishte kategorinë silver, argjend, gold, flori, ar, platinum, superiore fare. Aksesi në informacionin e tendrave, pra në origjinën fare të tendrave, Varej nga tarifa e paguar. Nëse i paguaje frangut, deri në 5.000 euro në vit, e merrje gold. Për platinium duheshin negociata të veçanta me përfaqësuesin e Armand Frangut që quhet faqezi Ermal Beqiri. Ermal Beqiri. Para tjerët pastaj më të zakonshëm. Legalizimi i parajsës së Troplinëve. Se ata nuk ndahen paqe, jo. Se ata mos mendoni ju se ata kanë aksionet e tyre këtu, se japin livadhet kot ata, e harrove. Nuk japin kot livadhet. As arat. Pra, jera legalizimi i parajsës, vetëm 45 ditë pas krijimit të ACT-s, të kaloje faqen e parë dhe njëherë të lutem, pas krijimit të këshillit të IT-s, shoqatës kombëtare të IT-s, qeveria me shpejtësi, mes 20 shkurt të 2025, regjistrohet në QKB kompania shtetërore Durana Tech Park. Pronësia i kalon Korporatës së Investimeve Shqiptare nën drejtimin e famëzezës Elira Kokona. Se kjo, çfarë është kjo Elira Kokona? Kjo është Mirlinda e Akshit, por në prona tani. Kjo është në prona. Përcaktohet zona Xhafzotaj si zonë e lirë duke i hapur rrugën përjashtimit nga taksat për anëtarët e shoqatës të Armand Frangut me, me alias Ermal Beqiri. Tre emra lëviz ky mekanizëm. Ermal Beqirin tashmë të njohur. Shefin e tij Ergys Agasin, Elira Kokonën, garantuesja e infrastrukturës ligjore dhe statusit të parkut Durana. Dhunimi i ligjit 58-2022. Ky akt pra, këto vendime janë në dhunim flagrant të ligjit. Sipas këtij ligji, një park teknologjik gëzon lehtësi fiskale, të gëzon lehtësi fiskale, duhet të jetë në një territor fizik të rrethuar, të rrethuar. Me kufi gjeografik të përcaktuar, porta hyrëse dhe dalëse të miratuara, pikë doganore funksionare, funksionale për të kontrolluar flukset ekonomike. Asnjë nga këto kushte Troplana nuk plotëson përveç sundimit absolut të Troplinëve në Xhafzotaj. Shpikja e modelit virtual për të lejuar shmangien e menjëhershme të taksave pa ndërtuar asgjë përdoret koncepti faza e parë model virtual. Ky model lejon kompanitë e Createx. Të pretendojnë statusin e rezidentit në Durrës, ndërsa punojnë në Tiranë apo ku të duan. Ky model nuk ka asnjë bazë ligjore dhe çdo përfitim fiskal mbi këtë bazë është ekstraligjor i paligjshëm. Rezidentët dhe hierarkia e përfitimit, struktura e anëtarësimit në, në këshillin e Ermal, e Armand Frangut me emër Ermal Beqiri. Për të hyrë në Durana High Tech Park, kompanitë kalojnë përmes shoqatës Ermal Beqirit, ku aksesi në tendrat miliona eurosh ndahet sipas shkallëve të pagesës. Kategoria Platinum, që është dhe bërthama e këtij monopoli, nuk ka tarifë zyrtare. Anëtarësimi negociohet privatisht me Ermal Beqirin dhe këtu bëjnë pjesë Createx, Soft Solution, Hard Tech, Fast Tech, e kuptoni vetë ju, dhe Communication Progress. Këto kompani drejtojnë politikat publike dhe përlajnë me tendrat e mëdhej qindra milion nga AKSHI dhe kompanitë tjera dhe institucionet tjera. Kategoria Gold, tarifa 5.000 euro në vit, përfshin rreth 50 kompani si Horizon, Albascan, Babun, Cyberfarm, EA Solution. Këta janë të gjitha, këta Solution janë të gjithë, mos e pyet si janë. Kanë akses të lartë në të dhënat e projekteve inovative. Kategoria Silver, tarifa 101.000 euro në vit, kompani të mesme që kërkojnë mbështetje ligjore dhe orientim në tendrat publik. Jo çfarë sistemi i shpifur i turpshëm. Se çfarë gjobëvënie. Ky është, ky është Edi Rama. E kam theksu e theksoj 1000 herë se kur kryeministri vjedh, administrata shndërrohet në një lukuni vjedhësish. Korrupsioni shndërrohet në sistem. Kategoria individuale, tarifa 50 euro në vit, këta janë plebejt që futën, paguajnë 50 euro dhe shtojnë numrin e, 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 e klubit, e anëtarëve të klubit. Tani të shohim pak kush është Createx dhe kush fshihet pas saj. Një, profili Createx SHPK. Createx nuk është thjesht një kompani softwaresh, por bërthama operacionale e monopolit të ri teknologjik në Shqipëri. Pronësia dhe kontrolli. Kompania kontrollohet në aparencë nga Ermal Beqiri, në të vërtet nga Armand Frangu, lindat e AKSHI-t dhe Surrelit. Të s'merren vesh dhe ato. Armand Fra, ky më falni, e tha si të tham, Ermal Beqiri është dhe drejtuesi i shoqatës ACTI. Createx SHPK është vendosur në pronësi të Enorna Kuçit dhe Lady Koçit. Hardtech SHPK në pronësi të Enea Buzës. Pikërisht kompania Hardtech. dhe pronari i saj Enea Buza janë në qendër të dyshimeve. Buza, Buza rezulton të ketë më herët të ketë qenë më herët aksioner dhe i punësuar në kompaninë Horizon, e lidhur drejtpërdrejt me Ermal Beqirin. Se çfarë bëjnë këta? Krijojnë dhjetra kompani dhe i fusin të gjitha në furrë. Personazhi i njohur për skandale të rënda dhe aktualisht i shpallur në kërkim si një organizator i pengmarrjes me Ergys Agasin në rastin e Geron Meçes dhe pa asnjë diskutim. Kam maj 10. Sa? 10 për herë. E mohoi ose të cilin e bllokon Altin Troplini. Skandali qëndron në faktin se pavarësisht se Ermal Beqiri është në kërkim nga drejtësia, po ju them unë ju që ai dyshohet se vijon të përfitojë miliona euro, sepse ai është në kërkim, po Armand Frangu është i lirë, nga paratë publike përmes personave dhe kompanive që konsiderohen si zarë për njerëz të afërt të tij. Lidhja direkte politike është Ergys Agasi, i cili edhe sot, çdo ditë, jep urdhra dhe mban gjallë të gjithë aktivitetin e tij. I lirë, gjoja me mandat arresti. Me datën 21.12.2023, me anë të kontratës së shitjes të kuotave të kapitalit, ortaku Enea Buzo shet 35% të kuotave të kapitalit në favor të ortakut Comscope Limited, kundrejt çmimit 125.000 lekë. Pas transferimit largohet ortaku Enea Buzo nga shoqëria dhe ortaku i vetëm i shoqërisë Comscope Limited mbetet zotërues me 100% kapitalit. Me datën 19 i 4 i 2024, me anë të kontratës së shitjes së kuotave të kapitalit, ortaku Comscope Limited shet 100% të kuotave në favor të kujt, thoni ju, Ermal Beqirit, Armand Frangut. Kundrejt çmimit 380.000 euro. Pra, një larje e mirëfilltë parash në këtë rast, transferimit, pas transferimit, largohet ortaku Comscope Limited nga shoqëria dhe ortaku i vetëm i shoqërisë bëhet Ermal Beqiri, zotërues i 100% të aksioneve. Tani, ke një rast i bukur shumë. Thashë, sot do të kishit vetëm një aspekt të, të Duranës, të famshmes Duranë. Mekanizmi i tenderave, rasti i ujësjellës kanalizimeve të Durrësit dhe AKSHI, skema e fituesit të vetëm dhe skualifikimet. Dokumentat e prokurimit vërtetojnë se Kreatex, anëtar platinium i aktit, i ACTI-së, dominon përmes eliminimit sistematik të konkurrencës, tenderin e ujësjellës kanalizimeve Durrës shtator 2025, Kreatex fiton kontratën me 4.710 milion me 4 milion e 710 mijë lekë si operatori i vetëm në garë duke marrë pothuajse 100% të fondit limit. Prisni tani. Eliminimi teknik në tenderin prej 12 milion e 568.500 lek, operatori rival Uptek skualifikohet me argumenta teknike duke lënë rrugën të hapur për Kreatex. Sfidimi i ankesave. Edhe kur operator si Nextia. Consulting ankohen për skualifikim të padrejtë në tender prej 3 milionë e 600 mijë lekësh, Komisioni i Prokurimit len në fuqi prokurimin e mëparshëm. Shiko çfarë bëjnë tani këta. Skandali me ujësjellësin e Durrësit. Shikoni si futin duart këta në fatura. Se si vjedhin fatura këto kompani. Se si rrisin tarifa. Të janë të paimagjinueshme. Sipas të dhënave dhe dëshmive të mbledhura, sistemi i defekteve, Createx instaloi një aplikacion financiar i cili shfaqi probleme serioze teknike duke përfshirë duplikimin e faturave të qytetarëve. Ja pra, vidh këta, paguaj qytetarët. Dyfishojau çmimin e ujit qytetarëve, këta hajdutë për nda para, dyfishojnë çmimin e ujit me fatura. Ndërhyrje të paautorizuara. Ekzistojnë dyshime të forta se stafi Createx ka pasur akses të pakufizuar në serverat e ujësjellës kanalizimeve Durrës, duke bërë ndërhyrje normale, manuale në faturat dhe bilance pa autorizim zyrtar. De facto, këta kanë marrë në drejtim të gjithë fondet dhe buxhetin e ujësjellës kanalizimeve. Tërheqje e dyshimtë. Pak para se të shpërthente dosja e AKSHI-t, dëgjoni tani. Createx u tërhoq nga UKD-ja dhe u zëvendësua me Financa 5, por gjurmët e tyre, si browserat e konfiguruar, mbeten ende në kompjutrat e administratës. Hajduti tani ka vjedh dhe ka ik. Të pangopur. Nuk mjaftohen me ato që marrin tendrat e AKSHI-t. Këta duan gjithë Shqipërinë. Gropat financiare dhe fshehja e borxhit. Bilanci zyrtar raportohen rreth 160 milion euro borxh nga ujësjellësi i Durrësit. Bilanci real. Investigimi sugjeron se borxhi real i UKD-s mund të arrijë në 400 milion euro. E imagjinoni se ku e çuan këta, duke vjedh, duke duplikuar shuma, duke bërë akte të tilla. Ndërhyrjet e Createx në sistemin e bilanceve mund të jenë përdorur për të fshehur keqmenaxhimin e përdorimin e shpërdorimin e fondeve, vjedhjen e tyre dhe buxhetin real që vjen. Tani Durrësi ishte vetëm një shembull, por nuk ngopen këta. Createx nuk është mjaftuar me Durrësin. Dokumentat e prokurimit vërtetojnë se kompania e Armand Frangut alias Ermal Beqiraj ka kapur pothuajse çdo kontratë strategjike për mirëmbajtjen e sistemit të IT-së nëpërmjet ujësjellës kanalizimeve në të gjithë Shqipërinë. Elbasan, Vlorë, Dibër, Shkodër. Statistikat e dominimit absolut Një numër të një analizë të dhëna nga Open, nga Open Procurement Albania rezulton se Createx ka një shkallë suksesi të jashtëzakonshëm në këtë sektor. Numri total 37 kontrata, vlera totale 254 milion lek. Metoda 80% të rasteve tendrat fitohen me një operator të vetëm. Të vetëm. Dhe skualifikimi i rivalëve për shkaqe teknike. Createx i plotëson të gjitha ato, gjithnjë. Se vetëm softi i saj është softi që i përgjigjet softi Frangu. Kjo ushtri tendrash që vijnë nga çdo cep i Shqipërisë ka një qëllim final. grumbullimin e fitimeve në parajsën Durana. Pra, këto, kjo ishte një paraqitje e bazës antiligjore të parkut të Troplanës si një instrument vjedhje nga familja Rama, lindat e tij për të cilën ai këtë të AKSHI-t ka respektin maksimal, sepse i siguron të ardhura maksimale. Vazhdojmë. Cilësuat parkun e Duranës si një aferë të ngjashme me djegësin e Tiranës. A do të depozitoni kallëzim penal në SPAK për këtë aferë me provat që paraqitët sot? Faleminderit. Pa diskutim që do dërgojmë. Do dërgojmë çdo dokument, do dërgojmë padi. Ne kemi dërguar, pavarësisht se për një kohë të gjatë, Dumani ka konservuar ato në dhe ka bërë çdo gjë që të mos përfillen. Por paditë tona janë absolutisht të bazuara katërcipërisht në ligj dhe të pakundërshtueshme. Ne do i dërgojmë. Aty mbeten, të gjitha i kemi aty. Edi Rama dhe Altin Dumani mendojnë se mund të shpëtojnë nga djegësi i Tiranës, po e garantoj që kurrë s'do shpëtojnë. As nga Durana, as nga asnjë çështje. Zoti Berisha, në Prokurorinë e Posaçme është intensifikuar hetimi pasuror ndaj familjes tuaj si pjesë, më saktë si fraksion i fashikullit Partizani, si fraksion i veçantë. Ndërkohë, në këtë kuadër, SPAK po pyet një nga një gjithë organizatorët dhe financuesit e Kuvendit të 11 dhjetorit të vitit 2021. Kanë kaluar 5 vite nga ajo kohë. A mund të na thoni se kush e financoi Kuvendin e dhjetorit dhe si siguruat parat për ta mbajtur atë? Së pari mendoj se po dezinformon pa dashje publikun. Dhe këtë ta them me përgjegjësi të plotë. Hetimi pasuror i Sali Berishës dhe fëmijëve të tij është bërë me lupë, është finalizuar dhe është dërguar me kohë në gjykatë. Ky hetim politik që bëhet nuk ka asnjë lidhje, ta dini ju dhe ta dinë shqiptarët, me asnjë hetim pasuror të Sali Berishës dhe fëmijëve të tij. Është një hetim i mirëfilltë politik për Kuvendin e Rithemelimit, për të cilin unë nuk kam asnjë vërejtje. Asnjë vërejtje. Unë kam thënë dhe them, prokuroria duhet të jetë e lirë, e ha, edhe, dhe ne qëndrojmë të hapur për çdo lloj hetimi. Por lidhja është, është mashtrimi që ish xhelati i sigurimit shtetit në bashkëpunim me Dumanin i bën çështjes. Asnjë lidhje. Po për të justifikuar, për të justifikuar, dhe, dhe, dhe janë, janë primitiv, janë gjer, gjer në primitiv, sepse në qoftë se ata do ta bënin atë hetim, unë do ta quaja gjë normale. Po fakti që duhet, fakti që aty s'kanë ç'hetojnë, po duhet ta lidhin me diçka që gënjejnë, kjo është e dënueshme. Dëshmon se ata bëjnë një hetim politik. Pra, edhe një herë, nuk ka asnjë lidhje me hetu, sepse hetimi pasuror i Sali Berishës për 32 vjet jam i vetmi politikan i hetuar në hollësitë më të mëdha brenda dhe jashtë vendit për të gjithë pasuritë e mia. Çdo variant tjetër është mashtrim publik dhe ju lutem, ata gazetarë, se nuk jeni e para, ju e kanë thënë të tjerë, jam, jam i vetëdijshëm, po unë do t'u thosha gazetarëve, të mos i lejojnë vetes të keqpërdoren nga delinkuent në. institucionin e SPAK-ut, SKAP-it. Kjo është. Për sa i përket pyetjes tjetër, çdo lloj hetimi që të ndërmarrin, nuk kam asnjë objeksion, asnjë vërejtje. Jo. Atëherë, t'i rikthejmë dhe një herë pyetjes. Ju, kur u mbajt kuvendi i dhjetorit 2021, na premtuat se do bëni transparencë, se kush e financoi. Atëherë, kanë kaluar 5 vite, a mund të na thoni kush e financoi dhe si u siguruan paratë e kuvendit të 11 dhjetorit? Absolutisht, është deklaruar çdo gjë dhe çdo financim i çdo personi. Është deklaruar. Nuk ka asgjë të fshehur. Jo, po kjo, pra, dhe, dhe personat që kanë financuar, e kanë deklaruar atë sapo janë pyetur. Dhe ata, besoj se po thrasin emra, apo jo? Pra, e din që këta kanë deklaruar. Kjo është e tëra. Sa ka kushtuar fatura nëse keni një shifër? Asnjë shifër nuk kam parasysh. Por, por, di që, di që në atë kohë, në atë kohë, Lulzim Basha i dha, i dha Gabriel Escobarit dhe Yuri Kim një listë të bizneseve që po sponsorizojnë Sali Berishën. Dhe ata, nga këtu është fillimi, pra edhe këta nuk po, dhe Edi Rama. Dhe ata filluan të thrasin një nga një biznesmen, të cilët s'kishin dhënë kurrë dhe s'kisha kërku kurrë një qindarkë. Ajo është një, ai kongres është financuar nga deputet, nga aktivist të Partisë Demokratike, me shumat që ka, është pa, ajo çmim, fal edhe njëherë, ajo çmim i stadiumit është publik, ajo është një ent, falni, Federata Shqiptare e Futbollit është një ent publik, është detyruar të deklarojë çdo gjë dhe ne kemi deklaruar çdo gjë. Pak më herët më tha që po keqinformoj, madje i bë thirrje të mediave të tjera apo gazetarëve të tjerë po. mos përdoren. A mund të më thoni se ku ishte pasaktësia e pyetjes time Shumë e madhe. dhe cili është varianti Shumë- jo, jo, juaj shumë se e për madhe. çfarë Pse? po heton Shumë e madhe, prokuroria? jo, jo, shumë e madhe. Pse? Sepse ky është një hetim mirëfilltas politik, po unë s'kam asnjë shqetësim. Por ta lidhish këtë me atë që nuk lidhet, atëherë ti përpiqesh të fshihesh si struci për aktin që kryer. Nuk ka asnjë lidhje me hetimin pasuror të Sali Berishës. Zero lidhje. Krahas hetimit politik nuk ka lidhje me asgjë tjetër? Urdhoni? Krahas hetimit politik se ju thoni e cilësoni hetim politik nuk ka lidhje me asgjë tjetër? Them dhe një herë. Kolegët tuaj nga dera e skapit apo në studio televizive kanë deklaruar këtë që thatë ju. Hetim po bëhet në kuadrin e hetimit pasuror e filluar. Jo, ky është mashtrim. Mashtrim dhe i atyre që ja u thonë. Po unë nuk di se kush e ka thënë nga skapi këtë. Unë e kam dëgjuar nga gazetar dhe ju përsëritet një gjë që kanë thënë gazetar të mashtruar, të cilët për hir të vërtetës nuk besoj ta kenë shpikur. Heton prokuroria asnjë fraksion të veçantë të fashikullit Partizani, zoti Berisha? Po thoni këtë? Urdhë, nuk po heton dosjen Partizani? Jo, si fraksion i veçantë i fashikullit Partizani. Po, prokuroria po e bën atë, prit një minutë. Përmenda Po, në jo, një minutë, pyetje. Jo, jo, ku është misinformimi është ky? Për hetim, pikërisht kjo është. Për hetim të pasuror. S'ka asnjë lidhje me hetim pasuror. Sepse hetimi pasuror imi është dërguar në gjykatë. Edhe një është mbyllur hetimi pasuror. Është dërguar në gjykatë. Aty zhvillohet një gjyq ku midis tjerash është hetimi pa, është rezultati i hetimit pasuror. Jo, nuk mund të bëhet ashtu. Jo, nuk ndodh ajo ashtu. Ajo ndodh hap dosje tjetër. Jo, ashtu nuk mund ta atë kur e bën politikisht, kur ke shkuar me mashtrime dhe gënjeshtra në gjykatë, kur ke shkuar me mashtrime gënjeshtra në gjykatë, kur nuk e lën gjë pa manipuluar, pa mashtruar në dosje, atëherë përpiqesh të vazhdosh të thellohesh në faqen e zezë të tyre. Kjo është e tëra. Ky është ajo. Nuk ka lidhje, sepse hetimi pasuror i Sali Berishës dhe fëmijëve të tij është bërë, është kompletuar, është dërguar në gjykatë. Jo, fraksion, jo, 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 një minutë. Nuk, jo, është një mashtrim që bën, është një mashtrim që bën prokuroria. Është mashtrim që bën prokuroria. Po gazetarët nuk duhet sepse një gazetar që merret me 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 ta, kur raportojnë, duhet të kenë të qartë që një hetim i mbyllur, pasuritë është hetimi pasuritë është i mbyllur dhe është në gjykatë. Dhe nuk duhet të pranojnë çdo mashtrim që jep Altin Troplini apo apo ky Arben Kraja. Jo. Osman Stafa, News 24. Në fakt, zoti Berisha, prej kohësh keni akuzuar Altin Dumanin si i lidhur dhe shërbëtor i kryeministrit Edi Rama. Por në fakt ishte në në gjatë kohës drejtimit të tij që drejtësia ka hetuar dhe ka tashmë nën gjykim Erion Veliajn, Ilir Beqajn, apo edhe tashmë Belinda Ballukun, pra të gjitha akuzat që ju i keni bërë asaj nga kjo foltore, ua vërtetoi SPAK-u me anë të provave që ata kanë gjetur, pra që ka bërë drejtësia. Pra as nuk nuk i njihni asnjë lloj merite Altin Dumanit për gjitha këto të paktën që ka bërë hetimet përveç akuzave që ju i keni bërë vazhdimisht? Pra mendoni se Altin Dumani është aq i kapur dhe shërbëtor i Ramës sa t'i shkaktojë dhimbje koke duke e vendosur atë kundër drejtësisë? Tani, meqë më pyet, unë po të përgjigjem. E vërteta absolute është se Altin Dumani ka bërë çdo që ka çdo gjë që ka patur në dorë, që asnjë çështje e lidhur me Edi Ramën të mos hetohet. Altin Dumani, meqenëse hymë këtu, ose armiqësia ime me Altin Dumanin është absolute për qëndrimin e tij ndaj krimit elektoral. Dhe ajo daton që ditën kur është emëruar. Po kështu me paraardhësin e tij. Amnistia që këta të dy u bënë dosjeve elektorale, i rreshton ata si armiq të egër të pluralizmit. E kam thënë këtë, është e vërtetë kjo apo jo? A i kanë amnistuar. Dosje që banë jehonë botërore, dosjet e Bildit, ku fillonte me Edi Ramën dhe përfundonte me drejtorin e policisë, me ministra, me tjerë e tjerë. Është reale kjo. Është reale. A nuk është krim ky? Ky është krim madhor. Shkelmimi, ky është përdorim i drejtësisë për të sulmuar, për të, për të shtypur pluralizmin. Një. E dyta, Altin Dumani ka patur një dosje, se tani i don t'i them me radhë. Dhe kjo dosje ka qenë e djegësit Tiranës. Dhe Altin Dumani ka lëshu urdhër arresti për Arben Ahmetajn në një kohë kur, Osman, një prokuror tjetër e ka patur atë dosje dhe, dhe ka deklaruar se nuk ka vepër penale për Arben Ahmetajn. Altin Zelltari, Altin Mercenari, ka marrë dosjen dhe ka lëshu urdhër arresti për njeriun që e kishte kundërshtuar 5, 4 herë, 4 herë projektin e djegësit të Tiranës, i vetmi. Dhe ka përdorë si argument faktin se punonjësja e tij, një nga 6 anëtarët e KVO-s, ka votuar pro kompanisë të cilët Edi Rama i kishte dhanë 8 pikë. A jemi dakord? A është kështu? Kështu është. Dhe sot e kësaj dite, djegësi i Tiranës është një varr i hapur. Nuk e mbyll dot kush atë. Se janë 130 milionë. Natyrisht ata që u morën me dosje, ata e thanë. E thanë. Pse s'e bëre ti? Ti e pate. Ti as nuk thirre Erion Velinë, as Edi Ramën. Po, një njeri që kishte, ishte larguar nga detyra. Dhe një njeri e cilit për hir të vërtetës tani këtu, në një urrejtje patologjike e, e, e persekutonte edhe Linda Rama. Arben Ahmetaj deklaroi, dhe s'e ka kundërshtuar kush, Se është Linda Rama, ajo që i dha gjobëvënësit Doçi, i keqpërdorur nga Altin Dumani e tjerë me radhë, faturat e hotelit. A është kështu apo jo? Pra, shkojmë tutje. Pse do të sulmoj unë njeri të ligjit? Kurrë, kurrë. S'mund ta bëj atë, përveç respektit. Shkojmë tutje. Unë kam lexuar dhe ti ke lexuar Toyota Yaris. Toyota Yaris janë të paktën jo një, disa prokurorë të SKAP-it, kriminelë që marrin para nga Çelajt. Është kështu apo jo? Vazhdojnë detyrën. Pse vazhdojnë detyrën? Ta them unë ty. Kur Dumani thirri njërin prej tyre, i tha ça, tha, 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 kështu, këto, këto. Po ti tha, kur more në pyetje Imer Lalën, në 19 pyetje, ti s'i bëre një pyetje për vrasjen. Ymer Lala ishte vetëm për vrasjen, sepse Luftar Reçi e akuzoi se ka vra. I penduri i drejtësisë Luftar Reçi akuzoi Ymer Lalën për vrasje. Dhe ky e merr në pyetje s'e pyet për vrasjen. Mund t'i besosh ti këtij njeriu. Prandaj ky e qepi gojën. Është kështu apo jo? Se nuk, nuk mund të sulmoj njeri pa fakte unë. Tjetër. Altin Troplini, të gjitha këto, çfarë janë këto ju që i shifni? Ky spostoi çdo gjë pas zgjedhjeve. A nuk kam denoncu këtu para jush pothuajse një herë dy ditë Ergys Agasin që mblidhi te Kodra e Kuajve në, në, me Suel Çelën dhe Troplinin gjatë zgjedhjeve. Ky në atë kohë kur unë e denoncoja kishte në xhep urdhrin e arrestit të Elvis Doçit. Dhe e nxori vetëm pasi i thanë atij ik. E kanë lehtë të, të akuzojnë policinë dhe unë nuk them që policia nuk dekonspiron. Por në fakt në një rast në Kosovë, një nga këta çopjat, tha, nga BKH-ja më kanë thanë. Pra, nuk ishte policia në atë rast. Unë s'them se ky kryepolici është, e kam thënë dhe e them është bashkëpunëtor i ngushtë i tyre, kriminel. Pra, çfarë do thotë kjo, me si mund t'i, si mund t'i, po, tjetër, a nuk kam denoncuar në mënyrë të përsëritur disa herë Kreshnik Farukun, që i ka paguar 5 milion, këta flasin me shumë milion, zotëri. Po nga e nxora unë këtë? Nga prokuroria, prokurorë ma thanë mu këtë. Atëherë çfarë, se unë jam para kësaj tani, a duhet t'i maj të fshehta unë këto, që në momentin që unë i fsheh këto, nuk jam ma Sali Berisha. Nuk mbroj më interesin publik. S'kam unë interesa personal në këtë rast, po kam interesin publik që s'më lejon mua të fsheh asgjë që është në dëm të tij. Ky është Altin Troplini. Përveç këtyre që ju përmendët zoti Berisha, a është fakt që Belinda Ballukut po i kërkohet nga SPAK heqja e mandat e imunitetit për t'u arrestuar? E përgëzoj, po vetëm një gjë meqenëse po hyn aty, absolutisht ia ka shty 3 muaj firmosjen. Edhe ky është fakt. Kjo është Altin Troplini. Po, unë po përmend. Prit, prit. E dyta, meqë po më thua për te, plotësisht e vlerësoj fare mirë dhe unë s'mund të them kurrë Po tani, tani si mundet që një institucion që drejtohet, thoni ju, nga kryeministri Edi Rama, të çojë në burg Belinda Ballukun, pra të kërkojë ta çojë në burg, të çojë Ergys ah. Agasin, Linda uh, Mirlinda Karçanajn. Kontrollon apo s'e kontrollon? Po ju thoni e kontrollon. Më fal minutë. S'e kam thënë unë këtë. E ke gabim, e ka thënë Edi Rama disa herë që është i yni, SPAK-un e bëmë ne, SPAK-u është i yni. E ka thënë vetë Edi Rama. S'e kam thënë unë këtë. Kam thënë unë ndonjëherë që SPAK-u është i imi? Kur? Jo, e keni thënë që është i Edi Ramës, që është i Edi Ramës. E keni thënë ju. Po e ka thënë Edi Rama atë, jo. Po e keni thënë ju përpara tij. Urdhëro? E keni thënë ju përpara tij. Që është i Edi Ramës? Po. Po e ka pohu Edi Rama atë, s'ka rëndësi. Edi Rama e ka pranuar publikisht atë, Osman. E ka pohu ai, nuk nuk e Edi Rama e përdor për fushata elektorale se për shkak të besueshmërisë që ekziston mbi SPAK-un. E ka përdor intensivisht për fushata elektorale. Po pra për e ka bërë për të mbledhur vota. Krimi më i shëmtuar i SPAK-ut është qëndrimi ndaj pluralizmit politik, i Altin Dumanit, nuk u them. Kështu që unë aq sa lavdroj. Dhe mbështes fuqishëm zbatimin e ligjit dhe kushtetutës nga cilido prokuror, SPAK, jo SPAK, gjykatë, çfarëdo që të jetë. Po aq dënoj. Po me rastin e shëmtuar ti të Irena Gjokës. Kush e mbron? E mbron Altin Traplini. Një delinkuente me tre vepra penale në detyrë. Dhe mandosja ajo, gjykon ajo, me tre vepra penale. Ka turp më të madh se ky apo jo? I ka apo s'i ka, i ka të faktuara veprat penale. A do e mbrojë më Dumani personat që ju thoni tani që s'është më në krye të SPAK-ut? Urdhëro? A do i mbrojë më Dumani tani që s'është më në krye të SPAK-ut? Pra kemi një, një drejtues të ri tashmë, që ju edhe pa, me drejtuesin e ri keni ulur akuzat. Heti, hetimin paraprak për zbatuar porositë. Dumani të njëjtën gjë bëri me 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 McGonigalin. Të njëjtën gjë bëri me Irena Gjokën e të tjerë. Pra, të unë i kam thënë fjalët e mia, por një gjë, çdo gjë që kam thënë, e kam thënë të bazuar në fakte në dokumenta. Dhe e fundit, si mundet që përballë gjitha këtyre çfarë ju thoni se bën Altin Dumani, përsëri është i mbështetur nga ambasada amerikane në Shqipëri, jo ajo e Joe Biden, por kjo e Donald Trump? Njeriu më i mbështetur nga ambasadorët që kam pa unë gjer sot ka qenë Saimir Tahiri. Kjo mbështetja varet si e përdor. Në qoftë se përdor mbështetjen për të krye krime, e vërteta vonon, por nuk harron. Dhe jam i bindur që atë mbështetje që ia jipnin Saimir Tahirin, ia jipnin për të luftuar krimin dhe korrupsionin. Por ti me, e man mend mirë shumë, që ai ka qenë më i mbështetur që kisha pa deri sot. Ndaj dhe Të vërtetat janë, një gjë është e sigurt. Të vërtetat që kemi denoncuar ne kanë dalë. Kjo është. Kanë dalë. Dhe do dalin. Ua ka vërtetuar SPAK-u. Urdhëro? Ua ka vërtetuar SPAK-u. SPAK-u, jo, i ka vërtetuar çdo, janë nja 7 rezoluta botërore, të cilat denoncojnë SPAK-un si prokurori politike. Nuk e bënin kurrë atë ata. Janë 7 rezoluta botërore. Botërore. Por e vërteta është dhe denoncime tjera shumë të rëndësishme. Dhe asnjë nuk e bën me tendencë. Që të gjitha e bën se SPAK për armiqësinë që SPAK-u ka treguar ndaj pluralizmit. Mirupafshim.